Shqiptarët janë popull që e duan familjen, e duan atë ngrohtësim familjare, buzëqeshje, dashurinë. Dhe për këtë arsye ndërbreza gjithmonë kanë zgjedhur që festat e rëndësishme t'i kalojnë së bashku. Mirëpo ky është një fenomen që nga brezi në brez, sikur po zhduket disi, të rinj po u drejtojnë më shumë restoranteve, klubeve apo lokaleve të ndryshme për të festuar evente të rëndësishme. Dhe këtë do t'ua dëshmoj ai, që ndonëse nuk e ka kafen shumë luksoze, të ftuarit i ka gjithmonë VIP, njerëz të rëndësishëm, interesant. Shkojmë tek Braçja. Bëjmë bota vit të ri, do bëj dhe unë. Se si do vete ky vit të ri, një zot e di, as pun, as gjë. Prap me kofë shapule unë. Se qa do bet, një zot e di. Si e vaj? Si kalove? Ervis Naci. Ku je vaj? Ervis e loshin falë, se kësha më ti. Qa dhe? Se mas Ervis loshin. E po fevzi, unë nuk je vaj, ha, kush je? Po shok, jam Ervis Behari. Dajo, dajo, Gjani! Ervis Behari, për kohë këtë plaku, ej. Po dhe ta një ndimër këtë mbjemër në banë në dasma, vla. Jo, e ti pëse të pjotë vaj, se ta dinde të fëtori, pëse të vinë, vla. Pëse të vishë. Në të shakat, po ikna bëjnë një kafe. E të kështë e vlajnë. Si ma do, moj, si ma do kafe në. Të lutem se kam një takim Top Channel edhe po nëzitoj. Të lutem bëj një kafe shpejt e shpejt. A, këshu më mërzit mua, kur më bënë si zyrtar. Thuaj do i këtë këndoj një këng atje dhe kajtë, nuk më nëzitë mu se shdo këndosh këtu, jo. E di unë që a këng këndo këndosh të atje. O Plaka Mbitaka, o Qershia, o Dajo, Dajo, Gjani, Dajo, Kape, po dajë lëviju, po dajë, ati këtu vete. Ati që këma manë të lutin. Qenë këto këmë që më këndon ti mua, e? Pse? Qenë këto këmë që më këndon? Po këngur e dajë. Si këng? Po që a këja njërë, pse bëngë shu? Këng me gjash dajë o brënda, ikë më lëra. Po të pati si këtë rësë e shfest o vit i ri, o që a këja pse bëngë shu? Më ndaj e kënduam. Nuk kam qef, ku shu? Se të dhash një dore mi fasola si unë t'i kje. Që ke me more, da? E ka me atë, se ka me ti. Adi, ulojnë. Si më fletë shoqë? E ka me atë, rire atë. Po, da, jo, po, me ka t'i, unë t'u ervisi, unë ervisi jemi, jo, pse bëngë shu tani? Foli që i kërvisi të foli. Ure, një radhën ti, erdha unë, më fleta i, jo unë. E. O ervis, po foli da, jo, so ka dy orë që t'flet, o ervis, o ervis, o ervis, o ervis. Legendë Lvi, si kalove? Alo. Gjena si kalove. Që pati? Po, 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 jam, do vi vlaj, do vi në koncert. Atere, dal unë i pari, dal prapun, del ti, del Petrit Lullo, Lezit Korçar, dhe pastaj në fund Kozma Dushi. Si, prap nuk e duan Kozmajnë ata. Po mirë, hajtë se do gjem një, do ta gjem një, po hëmë së mërzisni, do ta gjem, hajtë, qao. Ke ervisin këtu, vodajo, mirë ervisin. E zunë dhëndin, morën ledrin. Qështë vre, ke ervisin këtu, vodajo, ke ervisin, ja ku është. Djali që bërë, si galove, mirë ke qërë. Hajde u luktu, hajde u luktu të një aty, hajde, hajde bim që mua betë aman. Jo, jo, se po pres Petritin, Petrit Lullo, më lërë që gra. Po dojo, po hajde u luktu të një, që kjo, pse pun këshu një. Ore, një pëqe, mos për bëksu skena shmua këtu. Nuk vi unë aty, dojtë vi a i këtu. Nuk i flasë unë aty. Zbesh me të ti. Ore, nuk flasë fare, nuk i flasë, lëre. Po si ka mundësi që s'këti me të një rogo, unë në qëtë. Po le që unë s'flasë me vlajnë tim, pjës për ju dy, hajde me rogo të qënë. Po për qatë i flasë? Për qatë i flasë, ore? Më pasha për qartë i flasë unë atja. Po si qa keni një rogo? Po si aji më pëlqenë mua, po në për koncerte nuk pëmerë. Rise a bëra këngën mu, këtu ja. Po legendë Lviu, si e me koncerte këtë sezon? Plot jam t'i vlaj, plot të fare. Shqyri, më bëdë qefi, edhe unë jam plotë, prandaj të pjotot. Po pse mos t'jesh plotit, ty të leqen i shtriro, vla. Po leqen, pajde e ullu, ti një kafe me në bëdë qefi, ne mi rritur me këngët e tua, na kem suar t'këndojmë. E kuptoj, po këshu këndoni u me këngët e mija, po në për koncerte nuk më mërni, pa mire ke. Aaa, këshu më mërzit mua, kur s'merë daj në koncerte. Po të thash që do të mërzis, ja i është stresant, vla, prandaj si flasin dhe Vlezër Korçar. Jo, vla, unë e kam mua beti një me gjitha, vla, unë prandaj thash të pyta për koncertet, hik një mbash në një koncert. Jo, vla, kështu e kënaj dajo, të vishtë të koncertet, dajo, hajde foli tani, jepi dorën, hajde. Qishta, do të më marri në koncert? Do të marri, jepi dorën tani. Ta, unë e njësa sherin, a i duhet të ambyllë, letë vija i të ma japi dorën. Ervis. Po ti që je i ardhur, duhet t'i japësh dorën. Hajde tani se ka të drejtë, tani mos kur ka gabim i themun. Ka shumë të drejtë. Jepi dorën.
U legjendë. Si kalon? E, po bën dy legjendat bashk tani, të këndohet një këngë për vitin e riu, të a qa këngë do më këndosh, aman? Do në lësh që kreat që të flasim që këme shokun vlaj, si ke qënë ti? Qa përëndi? Po në lësh që kreat të flasim me shokun, apo, do punojmë ne, apo jo? Qa këngë do të këndosh ti? Vazhdo një aty ju. Në ndimojnë qunat aty. Kush janë qunat? Qunat. Janë qunat e tu? Po. O, sa mirë që i ke marë. Po, shkrepja një modi ma. Gëzuar e vitin barë. Gëzuar një vitin barë. Gëzuar të gjithë. Respekte. Hajde të ta japim kafe moshë.